mbrëma. Realisht, thuaj që një fotografi është sa 1000 fjalë. Pikërisht jemi sot në Rinore për të thënë këto 1000 fjalë edhe për ta përshkruajtur një fotografi, më falni. Unë sot në Rinore kam të ftuar tri të cilët merren në mënyrë aktive me fotografin. Është Fjolla Abdullaj, studente në Fakultetin e Artit Skenik. Mirë se erdhe, Fjolla. Mirë se gjeta. Edhe Fisnik Islami, fotograf. Mirë se erdhe, Fisnik. Mirë se gjeta. Ju falenderit shumë që ndatë kohën për qenë pjesë e diskutimit në Rinore. Por pikë së pari do doja që dhe mbi të gjitha që jeni fotograf të rinj në Tetov. Por do doja që pikë së pari të më tregoni diçka rreth vetes tuaj. Do me thënë si fillua të merreni me fotografi dhe cili ka qenë motivi që u ka shtyr të merreni me fotografi. Fotografia tek unë ka ardhur si një trashëgimi. E kam të mësuar fillimisht nga babi. Babi së bashku me axhallarët dhe familjarët e tjerë janë ndër fotografët e parë në Tetov dhe që në fëmijëri jam duhet ta them ka të fëmijët fatlum që kanë albume të tëra me fotografi, që nuk mund ta ankohem. E kam filluar duke bë prova, duke fotografuar objekte nga më ordinere, gjëra të thjeshta, pastaj interesi im u zgjua dhe fillova të fotografoj njerëz nëpër festa familjare dhe derisa erdhi ajo pjesa që vendosa se dua të bëj diçka më tepër dhe fillova të punoj me kohë të pjesshme si fotografe tek studioja që babi drejton. Fisnik. Për mua fotografia ka fillu gjithçka spontanisht, gjatë një ngjitje në malet në afërsitë të Tetovës, ku kam pas me vete një aparat të vogël digital, si çdo fotograf që në fillim e ka pas atë. Kam shkrep fotografi, pastaj kur jam kthyer në shtëpi kam dash ta prek fotografin, shoh se çka mund të sjell nga ajo. Me kalimin e kohës, djali Axhës ka pas qenë në këtë zhanër më herët se unë normalisht, nga i kam huazu një fotoaparat, më kam mësu disa gjëra, pastaj te familja e Fjollës, për 3-4 vite kam praktiku punën e fotografit, normal edhe editorit të fotografive, dhe dita ditës duke u bë profesion. Realisht, cila është gjeneza e fotografisë dhe çka është e rëndësishme për një fotografi të mirë? Është çështja e mjeshtrisë ose çështja e aparatit? Personalisht kjo pjesë jam e ndarë, mendoj se janë të dy komponentët të cilët po qëse di t'i bashkosh në mënyrën e duhur, atëherë do të kesh rezultatet e kënaqshme. Çështja e mjeteve ndikon, po qëse ke një punë më komerciale, le të themi, të duhet të bësh fotografi për klient, të kërkohet që të punosh në një kohë të limituar dhe mjetet e teknologjisë së fundit janë ndihmë më se e mjaftueshme. Po që se flasim për gjëra më artistike që thjesht i bën për të kënaqur shpirtin, le të themi, ato mund t'i bësh edhe me një aparat, pse jo gjysmë profesional, mjafton të dish të përdorësh parametrat e tij në mënyrë të saktë. E the fotografi të shpirtit, por realisht çfarë paraqet fotografia? Fotografia, në këndvështrimin tim, është kapja e një momenti të caktuar, është bileta kthyese në të shkuarën, në të kaluarën e jetës tonë. Ndoshta në këto moment nuk e vlerësojmë sa duhet, po pas disa viteve kur të them kokën prapa dhe të shohim atë moment, vetëm duke parë fotografin, unë kam përshtypjen se mund të zgjojmë brenda vetes ndjenjat që kemi përjetuar në ato momente. Fisnik, si mendoni, cila është gjeneza e fotografisë, sa është e rëndësishme fotoaparati dhe pjesa e mjeshtrisë? Te një fotograf, si pas mendimit tim, është shumë e rëndësishme se edhe fotoaparatin që e ka, jo vetëm se mjeshtrin, por normalisht se edhe mjeshtria lun rol të rëndësishëm, pastaj në varësisht se çfarë zhanri fotografon, edhe çfarë aparati të duhet për atë. Ndoshta mund të duhet për ndonjë zhanër, mund të duhet më i thjesht, për ndonjë zhanër të duhet më i avancuar. Tash varësisht se çfarë fotografojmë, duhet të përshtatemi edhe ne, po edhe mjeshtria aparatit e fotografit duhet edhe ajo, po në bashkëpunim me aparatin se çka i mundson aparati atij t'i jep në post-processing, si i thonë. Me që juve jeni ardashës në një farë lloj mënyre të fotografisë, në perspektivën tuaj, si e shihni evoluimin e fotografisë edhe cilat janë ato vite ku ju gjithmonë i merrni përballë për të bërë fotografi? Një vit caktuar nuk është se do të dalloja nga të tjerët. Periudha të ndryshme historike kanë krijuar fotografi që akoma mund të shihen, akoma ngjallin interes tek publiku. Është momenti që ato që kanë fiksuar.
Prandaj nuk është se mund di të dalloj një vit, por ndoshta mund dalloj një fotografi, është disa e titullojnë si protestuesi i panjohur, të tjerë e quajnë The Tankman, djaloshi që ju ka dalë përpara një kolone të tërë me tanke në gjatë një proteste, në Kinë. Kjo për mua është diçka që sado që të mundohemi ta riprodhojmë atë moment, nuk do t'ja dalim banë. Po si e shihni evoluimin e fotografisë? Nga ato fotografi të voc klafare, tash shumë më të mëdhaja, por edhe çështja e materialeve. Fotografia kohëve të fundit është bërë shumë e lehtë për t'u arritur nga të gjithë. Me anë të celularëve, gjithkush mund të bëj fotografi të ketë një të koleksionuara momentet. Evolimi i fotografisë mendoj që ka ardhur në mënyrë graduale, por pse jo, nuk do ishte keq ndoshta në periudha të caktuara t'ju kthehemi edhe teknikave që janë përdorur më parë, sepse ato teknika me vërtet tregojnë mjeshtërinë e fotografit, sepse kanë qenë më të vështira për të realizuar, në ditët e sotme teknologjia na ofron shumë gjëra të kemi pothuajse të gatshme, kurse mjetet që janë përdorur në periudha të kaluara janë më të vështira për të zotëruar. Si është evoluimin e fotografisë dhe a ka ndonjë vit ku ti gjithmonë e merr për bazë stilin, mënyrën se si janë bërë fotografitë edhe ti risjellësh në ndonjë mënyrë tjetër në 2018? Gjatë kësaj pyetje më kujtu vitin 1816 kur fillimisht ka fillu të ndërtohet fotoaparati, pastaj më kujtu kur kam fotografu Marubi dhe Shampici. Marubi ka jetu në Piacenza të Italisë dhe pastaj gjatë adoleshencës ti është kthy në Shkodër ku ka fotografu gratë me ato veshjet e tyre dhe ka fotografu një zhanër që unë sot e ndjek është ngjitur nëpër majet e Thethit dhe Valbonës dhe i ke bukuritë që edhe sot mund të shkosh ti shkrepësh dhe ti sjellësh të shikuesit. Ashtu është, po Vjolla, si e komenton thënien një fotografi sa 1000 fjalë? Unë pajtojmë plotësisht me atë thënie, veçanërisht në zhanin që unë bëj, mundohem që më së tepërmi të kap momentet, nga që merrem me fotografimin e dasmave, të fëmijëve dhe së fundmi edhe me fashion photography, është tepër kuptim plot. Në disa raste kur një portret është i realizuar në mënyrë të mirë teknike, do të thënë ka kompozicionin, ka dritën e përkryer, ai portret flet. Veçanërisht sytë e subjektit që ke fotografuar për mendimin tim flasin. Mjafton që vetëm dish ti lexosh ato. Fotografia jo vetëm me 1000 fjalë, mund shprehet, po mundet edhe me më shumë, nga qëllimi, përpikmëria, arritja, sfidat dhe si tha, kompozicioni dhe çka ke shkrep në fotografi. Prandaj, vetëm sa më të pasur që e ke fjalorin, me aq më shumë fjalë mund ta përshkruash një fotografi. E tani kur jemi tek fjala edhe kur jemi tek komunikimi, juve komunikoni përmes shoqërisë me fotografi, megjithatë sa ju kuptojnë. E kam qëllimin sa kuptohet fotografia në shoqërinë tonë. Kur vjen fjala të si interpretohet një fotografi në shoqëri, unë do t'ja ndaja shoqërinë në 3 grupe. Janë grupi që kuptojnë plotësisht atë që ke desh të thuash, janë ai grupi që ka një këndvështrim ndryshe nga ajo që ti ke desh të përcjellësh dhe janë grupi që asnjëherë nuk do të pajtohen me atë çka ke realizuar. Sa u përket 2 grupeve të para, mendoj që i kemi në favor dhe duhet i mbajmë pranë. Janë njerëz që kuptojnë atë që ne kemi deshur të shfaqim, atë mesazhin kryesor, por ndonjëherë janë të dobishëm dhe njerëzit të cilët të njëjtën fotografi që ti e ke realizuar e kuptojnë nga një këndvështrim tjetër, nga jo mënyra se si ti ke desh që ta tregosh. Dhe mendoj që këta njerëz mund të ndihmojnë në zgjerimin e mendësisë në përgjithësi dhe jo vetëm teknikave të fotografisë. Dhe realisht e bukur e artit është që ajo mund të perceptohet dhe të kuptohet në mënyra të ndryshme nga gjithkush. Fisnik, si mendon, sa komunikimi yt përmes fotografisë kuptohet? Sa, do të thënë, përcillet në mënyrë të saktë mesazhi i fotografisë në shoqëri? Dikush e kupton edhe din ta shkruaj me ato 1000 fjalët që e kishim, dikush nuk mund edhe ta kupton. Prandaj i ndau mirë në 3 pjesë, personat që e kuptojnë, ato që din të thonë diçka dhe ato që as pak nuk din. Prandaj në shoqërinë time
kam këto tre lloje shoqërish, me fotografët kur bisedojmë me ato kuptohemi shumë thjesht, shumë lehtë. Me një fotografi ja tregon se krejt çka mundesh ti lexosh një roman me një fotografi, domethënë. Po me atë grupin që nuk mund t'i kuptosh, atyre edhe një album të tërë me ja tregu kot. Dhe realisht si do të kishit mund që juve si fotograf të punoni në mbjelljen e kulturës për interpretim të fotografisë, për tu pa fotografia si diçka artistike, si diçka që tregon shumë më tepër? Mendoj që kjo punë kërkon kohë. Artet në përgjithësi në Tetov nuk është se vlerësohen aq sa duhet. Prandaj që ky art i veçantë, fotografia, të arrijë në pikën ku të marrë vlerësimin e nevojshëm, besoj që do të shkoj edhe një periudhë e gjatë kohore. Por shpresa vdes e fundit. Shpresojmë dhe neve. Fisnik, si mendon? Si do të kishim mund të mbjellim këtë shpirtin artistik tek shoqëria? Padyshim se duhet kohë. Njëjtë sikur të duhet kohë për ta shkrep një fotografi, duhet kohë edhe për ta arritë këtë efektin te bashkëqytetarët tonë. Po mendoj se gjatë me kalimin e kohës, shpresoj se do vi. Do vi dita. Do vi. Shpresojmë dhe neve, ngelem në shpresa, por të shpresojmë dhe këtë radhë. Fjolla, do të bëj një pyetje shumë direkte. Përse bën fotografi? Domethënë, të buron nga shpirti, është diçka që e bën me paramendim, është diçka që ndodh gjatë kohës kur ti ec, kur ti je në studime, kur je duke ndetur, sheh diçka që të le përshtypje, domethënë nga se vjen? Kjo është pyetje interesante që më bëjnë shpesh. Shumë njerëz mendojnë që e kam të imponuar nga familja, por në fakt jo, është një ndjenjë e veçantë. Shpeshherë ndodh që mundohem të planifikoj një set fotografik të tërë, jo konceptin, modelja, vendi, e tjera si këto, por kur shkojmë te lokacioni gjërat nuk ecin mbar. Dhe ka nga ato rastet e tjera kur në fund fare kam fotografi fantastike që mund të shpërndaj me të gjithë. Është ndjenja, ndikon vërtet tepër emocioni që të përcjell ai momenti i caktuar. Ajo gjëja që do shohësh. Pa mos qenë qëllimshme nuk mund t'i them unë për mendimin tim fotografi, pasi që unë bi në gjumë me qëllimin që të ngrim mëngjes dhe të shkoj të kap fotografin. Tash, ajo nëse del ashtu si dua une, është krejt ndryshe nga ajo që del. Mund krejt ndryshe të jetë atje se sa që ke prit. Okej, do me thamë pritshmërit janë nga më të ndryshme me që ke të bësh me natyrën, edhe natyra i ka... Ajo që vjen është spontane, po qëllimi është patjetër dhe të ketë një qëllim kur nisesh për të fotografu. Si mendoni, si cilësohet fotografia nga njerëzit? Po flasim konkretisht për Tetovën, me që fjolla paka shumë juve keni një studio, studio Hana, nëse nuk gaboj. Dhe çdo ditë bisedoni me njerëz. Si cilësohet fotografia nga njerëzit dhe cila është vlera e saj në jetën shoqërore? Fotografia ka vlerë në fakt, po sa vlerësohet këtu tek ne është e vështirë. Shpeshherë në jetën e përditshme, duke kontaktuar me klientë nga më të ndryshmët, ka pas nga ato raste kur njerëzit më kanë thënë, po ti vetëm do klikosh një buton edhe do bësh sa shkrepje. Pse gjithë këto gjëra të tjera? Mundohemi që t'ua qartësojmë, mundohemi që t'ua tregojmë, por ndonjëherë na has shara ngosht. Edhe është e kohë që të mundohesh të bindesh njerëz të tillë. Po ka nga ata që e vlerësojnë dhe që e vlerësojnë mirë, e vlerësojnë ashtu siç duhet. Shpresoj që të shtohen njerëz të këtij lloji. A ka njerëz të cilët vinë në studio me një ide të tyre se si do duhet të realizohet një fotografi? Po them me një ide bazike, sepse nuk besoj që mund të jetë aq profesionale. Profesionale nuk është, por ndodh që kanë parë çfarë ne kemi realizuar më përpara dhe vinë kërkojnë, unë dua foton si kjo që ke bë këto. Okej, po them, ne do shkojmë në të njëjtin lokacion, do marrim të njëjtin setting të dritave, por varet edhe nga ju. Sa bashkëpunues do t'jeni ju me ne, që ne të arrijmë një rezultat të njëjtësjaj, po asnjëherë nuk mendoj që bëhet e njëjta gjë dy herë. Do ketë një gjë ndryshe, një gjë që do ta veçoj këtë nga ajo. Pikërisht, dhe kjo tregon që çdo fotografi është unike në mënyrën e vet. Fisnik, si mendon, sa vlerësohet fotografia nga njerëzit sot dhe cila është vlera e saj në shoqëri? Edhe në këtë rast ka tre lloje njerëzish, që ata që e kuptojnë, ata që
nuk din të kritikojnë dhe ata që nuk e kuptojnë fare. Tash nuk respektohet aq shumë këtu te ne. Unë sa kam has me personat që kam has, unë nuk respektohet aq shumë fotografia, se mendoj se është just të presa button. Nuk është vetëm të shtypësh butonin, pasi ka edhe ajo sakrificat e veta. Val, kur jemi tek fotografia, por nga ana tjetër edhe tek teknologjia, si ka ndikuar realisht teknologjia në zhvillimin e fotografisë, megjitha në vlerën e saj? A mendoni që teknologjia disi ka zhvlerësuar fotografinë, sepse më përpara fotografia ka qenë shumë vështirë që të bëhet dhe ka pas ndoshta një vlerë shumë më të madhe, kurse sot ajo bëhet përmes telefonave që qëndrojnë për ca muaj dhe më pas fshihen. Zhvillimi i teknologjisë e ka lehtësuar fotografinë që të jetë e përhapur në masë, është vërtet. Nuk do të thojë që ka zhvlerësuar fotografinë, por ka zhvlerësuar fotografët ama, sepse të gjithë ata që marrin vesh ose është një princip i thjeshtë, gjërat e mira marrin kohë që të realizohen. Pra, edhe një fotografi që të jetë unike, që të jetë me vlera dhe që të zgjojë ndjenja edhe pas disa vitesh kur të shihet, duhet të marrë kohë në procesin e saj të realizimit. Selfit e ndryshëm, ose fotot me miq, fotot nga vendet që vizitojmë që i bëjmë me celulare, dhe ato janë mjaft të bukura për qëllimin që janë kryer. Pra ma nuk besoj që ja vlen t'i krahasojmë atë lloj fotografie me punën e një fotografi që e bën në mënyrë profesionale. Po si ka ndikuar teknologjia në përsosshmërinë, do të thoya, të fotografive ose në aspekt të mjeteve që përdoren gjatë fotografisë? Na ka ndihmuar shumë në fakt. Ditët e sotit, fjala e fundit e teknologjisë, modelet e fundit që vetëm vazhdojnë dalin të reja dhe më të reja nga kompanitë më titullare në punën e fotografisë, vërtet që të ndihmojnë të kesh lehtësira të mëdha në punë, të realizosh gjëra që ndoshta disa vite më përpara do t'i kishe shumë më të vështira. Zhvillimi i teknologjisë e ka ndihmuar fotografinë për mendimin tim. Fisnik, si mendon, si ka ndikuar teknologjia, do të thoya, anët pozitive dhe ato anë negative që sot me telefon bëhen fotografit që ndrojnë për disa muaj dhe pastaj fshihen? Ndoshta para 10 viteve, atyre që kanë punu për këtë drejtim, ndoshta nuk e kanë mendu se pas 10 viteve do vi diçka që do jetë shumë e mahnitshme nga ana e fotografisë, nga ana e aparateve. Teknologjia në disa anë ka bë mirë, në disa anë ka bë keq. Pasi nëse bisedosh ndërmjet fotografësh, ato e kuptojnë menjëherë se cila vlen dhe cila nuk vlen. Po nëse ka edhe fotograf të cilët tash nuk duhet ti kritikoj une ose ato nuk e bëjnë ato që duhet, po u bën kompjuteri. Tash kemi fotografi, fotomanipulime që bëhen. Merr dikush ndonjë dru dhe vendon në mes liqenit, druni në mes liqenit nuk s'ka kuptim. Po në më shumë përqindje mendoj se jam se për mirë ka evolu. Po në aspekt të mjeteve, të fotoaparatëve, sa kjo teknologji tani të mundson që të ketë përsosshmëri, do të thoya, në fotografik? Po, ma para është dashur të ketë një kuti të madhe me filma dhe ta mbaj me kilogram të tepër dhe në rastin tim të ngjitet në maje. Sot ka vetëm një çip të vogël që nuk është as 10 gram dhe mund të mbart aty qindra mira fotografi. Dhe tjetra është që më përpara njerëzit kanë shkuar në studio për t'i përpunu fotografitë e tyre, për të pritur disa ditë që t'i marrin, kanë qenë shumë entuziast që t'i shohin fotografi që i kanë pa, kurse sot në mënyrë digjitale ato i bëjnë për pak sekonda, do të kisha thënë, dhe nuk dihet se sa gjatë i kanë, sepse është rrezik. Dhe kur jemi tek ky rreziku, do të kisha dashur që më cilësoni disa nga anët pozitive dhe negative që ka shkaktuar teknologjia në fotografi. Do të thënë, shumicën e rasteve fotografitë, ashtu siç tha edhe Fisniku, shtrembërohen në një lloj mënyre. Duke përdorur aplikacione të ndryshme, programe të ndryshme,
ku në shumicën e rasteve nuk paraqesin realitetin. Sa kjo është e dëmshme për fotografinë? Ashtu si që ceka edhe më herët, anët pozitive është normalisht lehtësirat që ka krijuar. Anët negative është pastaj kjo humbja e vlerës së vërtet. Na ndodh që shumë rrallë shohim njerëz që janë shumë entuziastë dhe mezi i presin që t'i marrin fotografitë e tyre të printuara në letër, sepse i kanë me vete ngado, në celular, në kompjuter, edhe i shohin kurdo. Kjo ka ndikuar negativisht, besoj. Pastaj, nuk e di, nuk kam diçka më saktë. Po, për të prit fotografi ti marrësh me një herë nuk është e arsyeshme, duhet të presësh, se ajo fotografia nuk është se si do e shkrep aparati dhe duhet ta merr klienti. Atë fotografi patjetër duhet ta përpunosh, se çka shef i risi i njeriut nuk mund të shef senzori i aparatit. Ajo patjetër duhet të hi në aplikacione të ndryshme dhe të jepet ajo efekti sa më i afërt me atë që mund ta sheh njeriu. Prandaj nuk mund të jetë e menjëhershme puna, duhet të punohet dhe pastaj të. Por tek kjo pjesa e shtrembrimeve të ndryshme përmes programeve, sa këto dëmtojnë vlerën e fotografisë sot? Po kjo vetëm se më është bë trend dhe është bë zhanër i fotografisë, photo manipulation çka i thonë, është bë zhanër, mo dhe nuk e di se ato se si e definojnë këtë zhanër. Neve folëm për mjetet, teknologjinë, fotoaparatet, por sa janë të arritshme këto nga një fotograf i ri në Maqedoni? Sa mund të gjithë këto shpenzime të mbulohen nga fotograf të ri, nga ata të ri të cilët kanë potencial që të jenë fotograf të ardhshëm? Është vështirë. Kostot e fotografisë janë të larta, por që se synon mjetet më të fundit, janë me vërtet kosto që janë të vështira për të arritur nga një fillestar, duhet mbështetje, ose çfarë unë do sugjeroja për njerëz që kanë plan të fillojnë fotografinë, ose thjesht duan ta provojnë se deri ku mund të arrijnë me fotografi. Kohëve të fundit në Përtetov ka mjaftueshëm fotostudio, gjithandej, edhe pse jo të fillosh të punosh diku, ta testosh vetën, çosh në qoftë se fotografia është ajo që me vërtet do të bësh. Pastaj kur ti të arrish një moment caktuar që mendon se po, kjo është gjëja me cilën ti do të zgjohesh mëngjes dhe të biesh në darkë, atëherë filloje bëj investime. Investime që janë të kushtueshme, duhet thonë. Fisnik, sa janë të mbulueshme gjithë shpenzimet për fotografi sa më të mira, qoftë në aspekt të mjeteve, teknologjisë e kështu me radhë? Për një fotograf, si që ka durim të pret të shkrep atë fotografi, ai ka durim edhe të blej atë që ka për synim, edhe pse nuk mund të arrihet ajo, se nëse sot ke synim një aparat të nesër do del një më i ri, dhe mendoj se është shumë rënd në vendin ton, me buxhetet tona të arrim trendet e fundit të fotografisë të aparateve. Por cilat janë zhandret ose format e fotografisë që juve i preferoni më tepër? Portretin do ta rëndisja të parën në listën time, pastaj vinë edhe fotografitë familjare, ku këto fos dasmat dhe fotografimi me fëmijët. Por portreti është ajo që e zgjon atë ndjenjën brenda meje. Çka simbolizon portreti? Na trego ca karakteristika të këtyre zhandreve që ti ke favorite. Gjithmonë kur mundohem të realizoj një portret, jam në kërkim të një drite të mirë, në një drite që do të jap forma subjektit tim në mënyrën më të përkryer, sepse me manipulimin e duhur të dritës, ndonjëherë nuk kemi edhe shumë nevojë për manipulimin në post-processing. Në qoftë se një fotograf ka njohurit bazike, le të themi, din atë alfabetin e fotografisë, ai mund t'ja dalë në banë pastaj që vetëm në gjatë procesit të kryerjes së një fotografie të arrijë rezultate që don. Drita do të thoya është komponenti kryesor pa të cilin nuk mund të ecem përpara. Po Fisnik, cilat janë ato zhandre që ti më së tepërmi preferon të fotografisë? Po, zhandri kryesor për mua më i favoritshëm është peizazhet. Ti fotografoj peizazhet, unë nuk merrem me portrete. Mund të edhe atë ta fotografoj, po jo sa një fotograf i portreteve, unë jam me peizazhet, pasi kam qejf të merrem me dritën natyrale. Të bashkëpunoj në ato aplikacionet me atë dritën që vjen. Pastaj është në gjuhën angleze i thon cityscape,
ose arkitektura vjen pak më ndryshe se cityscape-i. Cityscape-i është në mes të peizazhit dhe qytetit. Kjo është e dyta dhe pastaj vjen arkitektura, minimalizmat, format minimale, ato thyrjet. Këto mendoj se janë. Sa është e vështirë fisnik që të shkrepësh një fotografi ku duhet të kesh parasysh disa elemente? U mesoj se peizazhet është e vështirë që ti paraqesësh bukur në fotografi ose ti shkrepësh fotografi të bukura, sepse nuk është vetëm një element. Është një atmosferë shumë e madhe, duhet kesh parasysh, dhe me thanë që fotografia duhet del bukur dhe që gjithmonë fotografia kur nuk mund del më mirë se sa që e sheh syri i njeriut. Asnjëherë nuk mund del si e sheh syri i njeriut, prandaj kur shkrepësh fotografi, nuk është vetëm ta shkrepësh, po edhe ta përdorësh, ta editosh atë në aplikacionet, në Photoshop sot i themi, mundohesh ta barazosh me atë se çka shohësh, por Ansel Adams ka thënë se është testi më suprem i një fotografi të del të shkrep landscape. Tash jo se këto qerat janë të dobta, po edhe ai ka qenë fotograf që ka shkrep fotografi të peizazheve, prandaj edhe e ka thënë këtë. Çdo fotografi, siç e përmendëm, është unike në mënyrën e vet, prandaj do të kishim që t'i ndajmë vlerat në mes zhandrave të fotografisë. Megjithatë, a ekziston një lloj plani, ndonjë ide, ndonjë lloj organizimi nga fillimi i fotografisë e gjerë në fund? Normalisht që fotografitë spontane gjithmonë janë ato që neve na tingëllojnë si më të bukurat, megjithatë çdo gjë që është e organizuar detyrimisht duhet të del diçka e mirë menduar dhe diçka e bukur. Prandaj sa është e vështirë ky lloj organizimi dhe si do të kisha thënë vini, domethënë nga ajo ide deri tek përfundimi i fotografisë. Është mirë që të kesh një plan të caktuar, të kesh një ide. Të nesërmen, unë kam një set fotografik që është i këtij lloji, dhe për të realizuar këtë set fotografik më duhet kjo lloj drite, këto lloj mjetesh, të shkosh i papërgatitur, për mendimin tim është gabimi më i madh që mund të bësh. Të gjithë synojmë ato fotografitë spontane që janë të mrekullueshme, që kanë ndonjëherë dalin edhe shumë më të bukura se ata të planifikuarat, por prap jam me idenë që duhet ketë një planifikim, të paktën një koncept, ta kesh një ide se për çfarë do fotografosh, të dish se çfarë synon, çfarë rezultati kërkon që të marrësh nga seti fotografik që do realizosh. Fisniku përmendi që unë ngrihem herët në mëngjes për të shkuar dhe për të fotografu. Kjo tregon që ti ke një lloj plani se si fotografon. Na trego pak në lidhje me këto ide dhe këtë plan. Padyshim se fotografia spontane del ajo që kam peshë më të madhe në arkivin e një fotografi, po bëhet plan, do shikohet se si është koha në zhanrin tim, do shikohet si është koha, si është rruga. Jam duke u bë gati të shkoj në majën e Lubotenit 3 javë dhe nuk mund të shkoj pasi prishet koha dhe ka ose fortunë ose diçka dhe nuk mund nisesh se është e pamundur. Është një lloj kombinimi kjo që bën ti në mes hiking dhe fotografisë? Po hiking, tash bjeshkataria në këtë rastin tonë, se alpinizëm nuk mund t'i themi se alpinizëm është diçka më e madhe, bjeshkataria të hecë për mua është thuaj se me fotografinë aty. Vetëm se fotografia ka durim më të madh se hikingu. Hikingu mund të shkosh dhe të vendosh çadrën dhe të biesh, të flesh, po fotografia do të ngjitesh aty ku duhet dhe të fotografosh, të shkrepësh atë çka të duhet. Çfarë bën një fotografi të paharrueshme nga këndvështrimi juaj? Momenti, ndjenjat, emocionet që ajo ka fiksuar. Ndoshta edhe për shkak të llojit fotografisë që unë bëj, po këtë bindje kam. Fisnik? Padyshim se momenti është vendimi kyç për ta thënë. Po sa e rëndësishëm është Photoshop dhe programe tjera në editimin për formën finale të fotografisë të tëre?
E ceku edhe më herët Fisniku që kohëve të fundit Photoshopi është bërë trend edhe klientët kur vinë gjithmonë janë me këtë kërkesën që a do të ma editosh me Photoshop fotografi se dua të më heqesh ca kile këtej, këtë puçrën, këtë flokun e gjëra të këtij lloji. E kanë dëgjuar Photoshopin dhe e kërkojnë. Është i domosdoshëm në fakt. E tham që i risi njeriut mund të shoh shumë më mirë se sa një senzor i një aparati fotografik dhe ne gjithmonë jemi në kërkim të një fotografie që t'jetë sa më afër reales. Prandaj programet për fotoeditim janë të nevojshme. Megjithatë sa ato shprehin realitetin, sa ato shprehin një histori të realt pas asaj fotografie. Po që se realizohen me mjeshtri, me kujdes, pa kaluar caqet e reales, mendoj që nga syri i thjesht i dikujt janë të pakuptueshme. Fisnik, si mendon? Sa është i rëndësishëm Photoshopi dhe programet tjera në editimin e fotografive? Photoshopi është pakës e keq kuptojnë njerëzit punën e Photoshopit, se nuk është Photoshopi diçka që do bësh manipulim aty ose do bësh diçka që nuk mund ta merr me mend njeriu. Ta vendosh si thash pares, ta vendosh drunin në mes liqenit nuk ka kuptim. Po të shkosh nëse ke fotografu dhe te qielli aty ka ndonjë vijë ose drita nuk ka ardhur ashtu si duhet nga aparati dhe syria ka pa ndryshe, ti do shkosh dhe ja japësh atë dritën pakës më të madhe asaj. Prandaj, mjeshtëria është puna kyçe që duhet fotografi ta bën nëpërmjet Photoshopit dhe jo ajo që sot ne njohim Photoshop dhe kur e përmendin termin Photoshop na bjen mendje manipulimet. Po si mendoni, sa fotografit vlerësohen në shoqërinë tonë paka shumë e diskutuar. Megjithatë sa ka mbështetje për fotografët e rinj, qoftë nga institucionet shtetërore, nga Ministria e Kulturës, nga institucionet qeveritare në krijimin, në përgatitjen e fotografëve në Maqedoni. Për të qenë sa më sinqert në përgjigjen që do jap, nuk është edhe se jam interesuar të kërkoj në qoftë se ekzistojnë departamente të caktuara të cilët japin ndihma për fotografë të rinj. Por me aq sa jam e informuar, nuk di të ketë një qendër, le të themi, ose edhe thjesht një klub fotografie, ose një shoqat fotografësh që të ndihmojmë njëri tjetrin, sepse shpesh herë kjo gjë keq kuptohet. Fotografët mendojnë që në mes veti duhet jetë ajo konkurenca e lartë edhe jemi armiq. Jo, në fakt ne jemi miq të njëri tjetrit sepse kemi një qëllim të caktuar, është fotografia ajo që na ka bashkuar. Prandaj pse të mos i ndihmojmë njëri tjetrit edhe brenda vetes, sepse mendojnë në këtë mënyrë mund të arrijmë që të mbledhim pastaj edhe njerëz të tjerë të na mbështesin në punën që bëjmë. Fisnik, sa mendon se ka përkrahje institucionale për fotografët e ri? Nuk kam dëgjuar të ketë ndonjë përkrahje nga ndonjë institucion, vetëm se ne kemi iniciativat tona kur bashkohemi dhe krijojmë ndonjë grup. Për shembull, dhe pastaj nëse ndonjërit i duhet diçka, ne do i ndihmojmë. Prej anës komunave ose shtetit, nuk kam dëgjuar ndonjëherë se ka ndonjë që jepet ndonjë ndihmë për ndonjë fotograf. Vetëm se ndoshta ka apo dikush e merr buxhetin dhe humbet. Dhe gjithmonë problematika është tek informimi, sepse mos të ketë informim për gjithë qytetarët e Maqedonisë, por dhe me tendencë të veçantë të jenë, domethënë target pikërisht këta fotograf të rinj të cilët kanë potencial për të qenë fotograf në vend. Megjithatë, si mendoni, sa fotografia është reprezentuese e kulturës së një vendi? Sa ajo ndikon në shpalosjen e historisë, sepse është jashtëzakonisht e veçantë mënyra se si një fotografi mund të përshkruaj pikërisht ato një fjalë. Mendoj që në këtë pjesë Fisniku mund t'jap një përgjigje më të saktë, nga që lloji fotografisë që ai bën është pasqyra më e mirë e bukurive natyrore që ne i kemi, por nga që nuk kemi marrë mundimin të eksplorojmë shpesh herë dhe nuk i dimë dhe nuk i vlerësojmë. Por edhe fotografitë zhanreve të tjera, fotoreportazhi për shembull është shumë i rëndësishëm. Njohim fotografi që kanë bërë xhiron e botës, që janë të momenteve historike, se di, ndoshta fjalime nga lider të mëdhenj, gjëra të këtij lloji, luftra të ndryshme.
Tek pjesa e promovimit të një vendi me anë të fotografisë mendoj që më së shumti bën pjesë fotoreportazhi edhe pse jo edhe landscape-i. Sa është e rëndësishme pikërisht fotografia në tregimin e historisë? Thuaj se dikundit të 30% e historisë Shqipërisë të shekullit 19 është shkruar është përshkruar nga njerëz të cilët i kanë parë fotografitë e Marubit dhe Shampicit. Mendoj se është shumë e rëndësishme fotografia, prandaj sot ne çfarë shkrepim, unë në punën time që shkrep, nuk e besoj se do vi rezultati me njëherë nesër, po ndoshta pas disa viteve mund të ketë ndonjë përshkrim për atë fotografi, ndoshta 1000 fjalë për fotografinë që unë e kam shkrep. A mendoni që në Maqedoni ka shkollat mjaftueshme, disiplina studiimore të mjaftueshme në profesionalizimin e të rive në lidhje me fotografinë? Ose qoftë dhe në aspekt, domethënë të institucionalizuar, të ketë muze të fotografisë ku njerëzit do të mund të shkojnë dhe të njihen me të vërteta dhe me realitetin. Sa i përket shkollimit, është shumë i limituar, po kohëve të fundit ka qendra të cilat organizojnë kurse të ndryshme, disa mujore që kam parë shumë njerëz që ju kanë ndihmuar. Unë personalisht gjithashtu kam ndjekur një kurs në Prishtinë për fotografinë. Janë të dobishme, por ndoshta kemi nevojë edhe për një shkollim më akademik ta quajmë, një program studimi universitar për fotografinë, po edhe për artet e tjera të perfeksionohen edhe i çik më tepër se nuk është e mjaftueshme. Për muze nuk e di në qoftë se ka, po për kurse, si tha, duhet shkosh në Prishtinë. Këtu te ne nuk ka. Mendoj ka, po nuk e di edhe kush i mban, nuk e di kush janë, nuk kam dëgjuar se ka. Ka disa fakultete që hapin një herë në 4 vite, hapin në drejtimin e fotografisë ose kamerës. Por edhe atëherë ndoshta nuk ka shumë student dhe ato lihen anash. Prandaj nuk mendoj se është marrë shumë seriozisht me këtë drejtim këtu në vendin tonë, për fat të keq. Dhe megjithatë mungon informacioni, informimi shumicën e rasteve, edhe në qoftë se kemi 2-3 fotografë të cilët janë të vullnetshëm në baza vullnetare të organizojnë diçka, megjithatë gjithmonë kemi mungesë të informacioni dhe të rrjetit të kontaktit. Realisht së fundi, fotografia është komercializuar shumë, qoftë ajo në për studio të ndryshme, në agjenci të ndryshme, e kështu me radhë. A mendoni që kjo vjen si rezultat i një rritje së vetdijes apo si një rezultat i trendit ose stili që gjithkush të bëj fotografi? Më tepër e kam me që fjolla merret me dasma, kemi ca sete fotografish që detyrimisht duhet bëhen në çdo dasëm, prandaj a është kjo e natyrshme ose është një lloj trendi që gjithkush duhet ta ndjek dhe shumë pak ndjehet? Është një trend, në fakt. Tek ne ka hyrë vetëm si trend se e ka bë dikush, do ta bëj edhe unë, ose veçanërisht çiftet që jetojnë jashtë shteti, janë njohur atje, kanë parë se si funksionojnë gjërat në shtetet europiane dhe vinë këtu edhe kërkojnë gjëra të atij lloji. Por është një hap përpara që unë do ta cilësoja si një hap i mbar. Në këtë mënyrë, edhe pse vjen si një trend, është bë vetëdijsimi i shoqërisë se të duhen që në albumin fotografik të dasmës ose edhe të një vjetorit të parë të fëmijës të kesh fotografi të mira. Fisnik, sa mendon se fotografia është komercializuar vitet e fundit? Është komercializuar, mendoj se janë gope dhe fotografët, ma të bë foto për qejf vetëm. Secili që i thotë bëma një fotografi, po ajo fotografia realisht kushton, se si që është bleja ajo pajisja për ta shkrep atë fotografin, edhe ai fotografi nuk punon për ndonjë shoqat bamirësie, po punon për të... Gjon mund, ide. Normalisht që të investoj edhe ai në pajisjet e veta. Po mendoj se edhe është bë pakës edhe si monotoni është bë, që si tha, sikush duhet të ketë fotografitë e fotosesionin e dasmës patjetër secili ta ketë në një album. Sa ka profesionalizëm në këtë sferë kur jemi tek komercializimi? A ekziston një kod etik që fotografët i përmbahen? Do të thënë neve çdo ditë më tepër shohim fotografi
që të ngjallin emocione të çuditshme. Shohim njerëz të cilët janë në gjendje pa ndjenja, njerëz të cilët ndoshta janë fizikisht jo në rregull, njerëz të cilët mund të kenë probleme të ndryshme, shohim kufoma nëpër fotografi dhe në atë fotografi të rasteve, por në shumicën e rasteve, përveç fotografive që shkrepen nëpër situata, lufte, kështu me radhë. Megjithatë, sa është etike që të bëhen fotografi të këtilla? Ndoshta nuk është etike, por mendoj që janë të dobishme. E cekëm më herët luftën e Kosovës. Shumë njerëz të caktuar nuk do ta shihnin me të njëjtën sy, po që se mos t'i kishim ato prova, ato evidenca reale, janë të dobishme. Ndoshta nuk është mënyra më e mirë që t'i shpërndash në rrjetet sociale, por janë prova të nevojshme për historinë e njerëzimit në përgjithësi. Sa pikërisht të fotografi sënojnë privatësinë, do të thoja? Në rrjetet sociale tash e ke të drejtën, mundesh edhe nëse e shef veten ose e shef ndonjë person të njohur, mund të hapësh ndonjë report edhe mund ta largosh fotografinë, po fotografi jo patjetër. Tash të themi, duhet të shkrepësh edhe në qoftë se e shef ato, se ajo ua shpjegon atyre që nuk duan ta pranojnë realitetin. Nga që mund ta dallon mirë se si ishte, se si ndodhi ajo dhuna ose nuk e di se çfarë. Domethënë është një argument i fortë. Dëshmi e fortë është për. Si e shihni perspektivën tuaj në Maqedoni si fotograf të ri? Të vështirë, është një rrugtim i vështirë, po që vetëm e kemi filluar. Personalisht mendoj se vetëm jam në hapat e para, jam akoma duke ngjitur ato shkallët, duke u munduar që të arrijë më lart. E di shumë mirë që do të jetë një rrugtim i vështirë, por jam me fat që kam mbështetjen e familjes edhe shpresoj që në një të ardhme të mund të quhem një fotografe profesioniste, edhe mund ta ceka ndër të paktat femra profesioniste. Absolutisht që po. Kjo është një shembull shumë i mirë i pikërisht atij balansi gjinor edhe atyre profesioneve që janë ndarë për femra dhe për meshkuj. Besoj që është një shembull shumë i mirë që fotografe mund të jetë dhe një femër. Edhe unë jam shumë pro kësaj ideje, nga që personalisht shpesh herë kam ndjerë të më shohin me një sy tjetër sa herë që jam përballur me klientët, fillimisht për shkak të moshës sime, pastaj ka pas edhe nga ato pse ti fotografe, ti do i realizosh setin fotografik, po prit se akoma se ke pa çfarë punë bëj unë. Pastaj ndoshta bindesh, edhe jam gjithmonë me këtë idenë që njerëzit duhet i bindin me vepra e jo me fjalë. Dhe njerëzit mund t'i bindi me një fotografi edhe jo me një fjalë, ashtu siç janë të thënë se gratë flasin shumë. Do me thanë, neve mund flasim edhe më fotografi. Pse jo? Dhe gjithmonë fotografi në kuadër të etikës, në kuadër të fotografive artistike dhe mjaft të bukura që flasin realitetin. Fisnik, si e sheh perspektivën tënde në Maqedoni? Do të ngelet fotografia si diçka si një hobi, ose shpreson që edhe më tepër gjithmonë të ketë hapësirë për profesionalizëm? Faktit nuk i dihet, po padyshim se është shumë e rëndë këtu, shumë e vështirë për të arritur atë çka unë synoj, po nuk e mendoj vetëm se mund në vendin tim të shkroj fotografi, po shpresoj se edhe jashtë vendit tim. Mendoj të jem një ndërkombëtar në fotografi. Ka shumë tjerë, nuk mund të azo vendin unë askuj, secili e ka atë veten, secili e ka llojin e tij, llojin e veçantë, me të cilën e karakterizon atë si fotograf. Mendoj të jem fotograf evropian dhe jo vetëm në vendin tim. Në fakt, kur dëgjojmë motive të këtilla, motivohemi edhe më shumë që të mbledhim sa më shumë të rinë në këtë otë rinore dhe të jetë një hap i mirë, do thoja, për gjithë të rit. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ndat, që t'jeni pjesë e odës rinore dhe t'jeni pjesë e diskutimit në lidhje me fotografinë. Unë nuk mundem gjë tjetër përveç se t'ju uroj shumë sukses, gjithandej sepse definitivisht neve shqiptarët, edhe pse nuk do doja që të personifikohemi në mënyrë të generalizuar, megjithatë kemi treguar shumë sukses, edhe pse mos të tregojmë dhe sukses në fotografi. Kështu që ju falenderit shumë që ishit pjesë e odës rinore. Falenderit edhe juve.
neve folëm dikund ma shumë se 1000 fjalë, prandaj do të lëm që fotografit e fjollës edhe fisnikut t'ju tregojnë historitë e bukura, t'ju tregojnë sakrificën e tyre për fotografi dhe të ndryshe për ata që ndoshta edhe nuk ja kanë qefin shumë fotografive, që qojnë diçka të bukur. Ju falenderit, natën e mirë.